Qësh jo? Qësh e ki punë me kire? Të pa më qire dhe me gjip të studios. Unë për veti nuk e kam problem. Po? Edhe në autobus isha ardhë. E di. Po, ekipa protokolli këtu vendosen që unë e me ardhë me qatë gjip. A, ti në protokolli je? Do më thonë, nuk u tonë ti pa morë lejnë për protokollit. Qësh me u tu, qësh me... Me posin e tash e dhatë... Gojle. Dhatë gojle. Ja, nuk është sigurisht të punë e jotja. Nuk i preferoj shumë. Gjipat? Jo, as të zi, as barë, po kjo ke barë dhe zi. Po, kjo ke barë dhe zi. Ma okej. Pa, mas i ke barë dhe zi, për qenë gjyra, është një kombinim. Po. I mirë. Dë njyra që janë, normalisht, barë dhe zi monë. Të pavdekshme. Kjo shumë i edhe rrugës mirë? Mirë, mirë, shumë, mirë, pak, pak shije, pak... Po, të amvis me në gjipa, me koqët të gjipa? Unë e në një, po, normal që një është për pare, një a dëmë në apë, po, një a 4-5, po? 7. 7? Shpenzime, për gjemë? Nuk ka punë jotja, be. Po, po, bre, la, po, dëqysh... Ta qysh për ti marën pare, bre, bre? Shpenzime, për gjemë, po, mëllimet, edhe... Gjitha të shpenzime, mi pa marë dhejtë e një emision në studio. Po, bre, mos ne e bojti atë gojtë. Ko që shumë 7 gjipa, gjemë? Po, hajtë se qënë zoti. Po, e ka bol. A ma pepo dhejeves me orë dhe mu këty një 100 euro në aftë shkoj? Së largë, bre. Së largë? Pa kur të bot me bojtë dhe qatë gojle... Kritari. Eksiku. Po. Vë shpenzime se jo për rejtë sangë, shtu po? Bre, jo, mu së bo marak të përatë. Edhe komunikacionin ka pak pe blokoni ka njerë, ku pohin një 2 me nalë rrugën, kështu një 2 mu këty, kështu për trupe. Po për gutë? Qëllojnë për gutë, kur t'jesh për gutë, na jem ma transishëm se dikush tjetër që është... Po. Zakon, shumë shtu. Ju, në keni punë dhe termine sane, po, është normale. A pindrana vitë qëto njëherë për njëherë së në barëzi, jemit? Qysh vendosin ata, unë e thash edhe njëherë. Ke protokolli? Po, ata vendosin, drejt. Okej. Se kam problem. Thash në gjyra pak, edhe njëmë kështu i... I fiksum? Po, në gjyrë, se por kështu tjera jo, për tjetë në qëka tjetër jo.